Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla në një konferencë për media së bashku me drejtorin e policisë Gazmend Hoxha prezantuan pamje të nxjerra nga dronët e sekuestruar që tregojnë terroristët serb duke u përgatitur disa ditë para sulmit të 24 shtatorit në Banjsk të Zeçanit. Ministri Sveçla ka thënë se ky organizim terrorist kishte vetëm një qëllim: aneksimin e veriut të Kosovës, derisa tha se provat e paraqitura me video dëshmojnë përgatitjet e këtij grupi nga shteti Serbis në qendra zyrtare të trajnimeve. Në këtë tentim aneksimi janë angazhuar drejt për së drejti presidenti Aleksandar Vučić, ministri i mbrojtjes së Serbis Miloš Vučević dhe shefi komandës së ushtrisë serbe Milan Mojsilović, ka thënë Sveçla. Kurse drejtori i policisë tha se videot dëshmojnë se aktivitetet e grupit terrorist u zhvilluan edhe në hapësirat e pronës Milan Radojičićit në Serbi. Ai tregoi edhe fotografi të predhave që tha se janë të prodhuara në vitin 2023 në Serbi dhe se sipas tij në vrasjen e rreshterit të policisë së Kosovës Afrim Bunjaku u përdor një minë. Një javë pas sulmit terrorist në Veri, ku një grup kriminal serb sulmoi policinë e Kosovës në Banjsk të Zveçanit dhe ku mbeti i vrarë rreshteri Afrim Bunjaku, presidentja Vjosa Osmani edhe një herë tha se Serbia më 24 shtator ka kryer akt agresioni dhe se po përgatitet të kryej një tjetër duke dërguar ushtrinë afër kufirit me Kosovën. Osmani në intervistë për La Republika tha se ajo që ka ndodhur më 24 shtator është e pa precedent. Ka prova të pakundështueshme se Serbia ka kryer një akt agresioni më 24 shtator dhe po përgatitet të kryej një akt tjetër duke forcuar forcat e veta të armëtosura dhe artilerinë në kufirin me Kosovën. Është diçka ndryshe nga ajo që kemi parë në 25 vitet e fundit e pa precedent, ka deklaruar presidenti Osmani. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i shoqëruar nga zëvendës kryeministri i parë Besnik Bislimi dhe zëvendës ministri i punëve të jashtme dhe diasporës Kreshnik Ahmeti priti në takim përfaqësues në posaçëm të Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin bashkë me ambasadorin gjerman në Kosovë Jorn Rode. Siç njofton zyra për informim me qeverisë, temë qendrore e bisedës ishte situata e sigurisë në Republikën e Kosovës pas sulmit terrorist të 24 shtatorit organizuar dhe mbështetur nga Beogradi. Kryeministri Kurti ka thënë se dëshmitë mbledhura për gjatë hetimeve të realizuara pas sulmit kriminal dhe terrorist, faktojnë e dëshmojnë përfshirjen e drejtë për drejtë Serbisë në këtë akt agresioni ndaj Kosovës, për të cilin Serbia duhet të sankcionohet dhe ndëshkohet ndërkombëtarisht. Tutje kreu i qeverisë ka thënë se marshimi dhe vendosja e trupave ushtarake serbe për gjatë kufirit me Kosovën është hapi i radhës e institucioneve të Serbisë për të kërcënuar integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Ministri i Jashtëm i Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani ka njoftuar se sot ka kontaktuar ministrin e Jashtëm të Serbisë Ivica Dačić në lidhje me dërgimin e ushtrisë serbe për gjatë kufirit me Kosovën. Ai tha se ka mirëpritur deklaratën për tërheqjet e trupave si hap i parë dhe për shkallëzimin e tensioneve. Tutje Osmani ka mirëpritur vendimin e NATO-s për shtimin e trupave të KFOR-it. Kryesuesi i OSBE-s ka thënë se ky institucion është i gatshëm të asistojë për uljen e tensioneve dhe që palët të rikthehen në tryezën e bisedimeve. Ndërkohë, kryetari i Komisionit të Pavarur për Media Jeton Mehmeti në një postim në Facebook ka thënë se mbrëm është njoftuar nga qytetarët e shumt se disa nga operatorët e shpërndarjes që janë të licencuar nga KPM po transmetojnë në platformat e tyre videomesazhe e kërcënuese për rendin dhe sigurinë kombëtare. Ai tha se menjëherë kanë filluar me mbledhjen e provave, ndërsa nesër do t'i analizojnë gjetjet për çka ditën e martë në mbledhjen e komisionit do të vendosin për rastin. Sot janë bërë 26 vjet nga protesta televizjes studentore të vitit 1997. Në këtë përvjetor, kryeministri Albin Kurti së bashku me organizatorët e protestës në atë kohë, Bujar Dugolli dhe Dreton Lajçi, kanë bërë homazhe tek varri i profesorit Ejub Statovci në Prishtinë. Ata thanë se protesta studentore të vitit 97 bën kthesë në historinë e Kosovës. Bashkë me Bujar Dugollin, Dreton Lajçin, Herula Kolicin, Ahmet Gecën, Lulzën Jakgjion, Jetën Regjën, Adhe Hikollin,
Erdhëm këtu tek varri i profesorit Statovsit, rektorit të Universitetit të Prishtinës, i cili ishte rektor për 6 vite të jashtëzakonshme, kur edhe Universiteti i Prishtinës u ringjall, ndonëse në okupim, edhe u bë institucioni i cili u dheqte me rezistencën e atëhershme. E sot e kemi 26 vjetorin e asaj proteste, demonstrate historike të studentëve që i ka aq shumë bërç profesor Ejupit, andaj vendosëm lule të freskëta dhe bëm nderim tek varri i tij për të treguar se nuk i harrojmë dot dhe i kemi aq shumë bërç këtij profesori rektori, i cili Universitetin e Prishtinës e lartësoi edhe në aspektin ndërkombëtar, po ashtu edhe atë politiko-shoqëror në kushte të jetë vështira. Lavdi veprës dhe jetës profesor Ejup Statovsit. Pa dyshim që 26 vite më parë ishte një ngjarje rëndësishme historike për procesin cilat ishte Kosova, dhe Levizja studentëve që filloi me 1 tetor u bën i promotor i zhvillimit të gjithë mbarshme në Kosovë, edhe të luftës dhe të përpjekjeve për liri dhe pavarësi. Neve na mungojnë shumë edhe studentë të cilët ranë në altarin e lirisë si student, si levizje, aktivist levizje studentore dhe pjesëtar të ushtrisë shërimtare, por pa dyshim që kujtimet krahas të tjera i bëjmë edhe për rektorin Ejup Statovsi, i cili ishte në ballë me ne dhe ishte, si të them, një shtyllë e madhe e përkrahjes që e pat levizja studentëve. Dhe këto përkujtime du të qojnë mesazh edhe të gjeneratat e reja që të kenë një motivim më të madh për ta dashtë më shumë edhe universitetin, edhe kombin, edhe shtetin. Me qenë se jemi të një përkujtim për rektorin Statovsa, djeshtë edhe një minjohje edhe një lavdile për rektorin Kelmendi, i cili ishte pasus i rektorin Statovsi dhe i cili këtë vit u ndonë nga jeta, gjithashtu edhe për një lider ton, Mitrovica, studentuar Ali Ahmeti, të gjithë nderim dhe falenderim për kontributin që e kanë dhonë për student, për universitet dhe për shoqëri përgjithësi. 26 vjetorin e protestave studentore e ka përkujtuar edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Ai tha se kjo demonstratë ishte paralajmërim dhe legitimim i ndryshimit të madh luftës për liri e pavarësi. 1 tetor i vitit 97 na kujton vendosmërinë e rinisë studentore dhe profesorëve universitar për të ngritur mbi padrejtësitë dhe për të paralajmëruar e legitimuar ndryshimin e madh, luftën për liri dhe pavarësi, ka shkruar Haradinaj. Ishte Levizja studentore atëhershme që organizoi protestat, cilat u organizuan për të kundërshtuar pushtimin e Kosovës nga Serbia dhe kthimin e studentëve në objektet universitare, nga ku studentët ishin dëbuar nga regjimi i kasapit të Slobodan Milošević në fillim të viteve të 90-ta. Këto protesta konsiderohen si një ndër aktet më të rëndësishme të asaj kohe. Për shpërndar protestën pajisore, policia serbe përdori dhunë ndaj protestuesve dhe profesorëve. Do të kalojmë tani me një lajm në Turqi, ku autoritetet e atjeshme kanë thënë se një person ka aktivizuar një mjet shpërthyes para ndërtesës së Ministrisë së Punëve të Brendshme në Ankara, duke plagosur dy polic, përderisa forcat e rendit kanë neutralizuar sulmuesin e dytë. Autoritetet turke kanë thënë se dy persona kanë kryer një sulm në kryeqytetin Ankara. Sipas njoftimeve, një sulmues vetë vrasës aktivizoi mjetin shpërthyes që kishte në vete para ndërtesës së Ministrisë së Brendshme, duke plagosur dy polic. Përderisa, sipas raporteve, forcat e rendit identifikuan dhe neutralizuan personin e dytë që ishte i përfshirë në këtë sulm. Edhe pse deri me tani zyrtarët nuk dhanë as identitetin, as motivet e mundshme të sulmuesve, disa mediume turke kanë thënë se besojnë që prapa sulmit qëndrojnë celulat e mbetura të ISIS, kundër të cilave autoritetet në Turqi kryen disa aksione gjatë muajve të fundit. Lidhur me këtë sulm ka reaguar presidenti i Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti. Osmani, duke shprehur solidaritet të plot me homologun e saj turk, ka uruar shërim të shpejtë policëve të plagosur. Solidariteti ju jeni plot për presidentin Recep Tayyip Erdoğan dhe popullin në rezistencë të Turqisë pas sulmit frikasak terrorist të sotëm në Ankara, ka shkruar Osmani. Ndërkohë kryeministri Kurti tha se ndihet i trishtuar pas këtij lajmi. Përmes një postimi në platformën X, ai u ka uruar shërim të shpejtë policëve të lënduar atje.
i trishtuar kur dëgjova për sulme terroriste në Ankara, por i lehtësuar kur mësova se dëmi i synuar u shmang kryesisht nga institucionet turke, ka shkruar Kurti. Vazhdojmë edicionin e lajmeve me informacionet e tjera të ditës, me moton vrapo për shëndetin në Prishtinë, filloi fushata për ndërgjegjësimin ndaj sëmundjes së kancerit të gjirit, e cila po prek gjithnjë më shumë gra. Me këtë rast u kërkua mbështetje dhe ndërgjegjësim për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Patës. Jemi bosë bashku këtu kundër betejës, pra një betejë kundër kancerit të gjirit, një smundje e keqe, një smundje që ndonë familje, një smundje e cila ja ka marrë nanat, motrat, grat, një smundje po ashtu që jo vetëm që i sulmon grua në gji, po edhe meshkujt, edhe nuk është kjo, nuk është vetëm aspekti gjinor, por nuk janë vetëm gratë në pyetje, por janë edhe meshkujt. Një tetorit të testohet dhe të shënohet një ditë e muajit tetor ose muajit pikë, siç e quajmë ne, dhe muaj i cili ka shënuar, ka shënuar një progres në vendimin e popullatës, pasi që fakti që ne sot në Kosovë identifikojmë gra, femra me kancer gjirë, me kancer të gjirit në stadin e parë dhe dytë është në ngritje. Derisa para 2-3 viteve në shumicën e femrave të cilat i kemi trajtuar në klinikën onkologjisë kanë qenë stadin e 3-4 të smundjes, pra mbi 67%, kurse këto 2 vitet e fundit ky numër ka shënuar rënje në kuptimin e identifikimit të grave në stadin 3-4 ose kemi një përgjysmim ose parabar identifikim të rasteve me kancer gjiri stadin e parë 2 dhe stadin e 3-4. Ju ftoj të gjithë që janë të mbjetuarat, sot premtojmë edhe zakonisht neve japim në fund të vrapimit medale, por ne kemi pregadit të gjitha të mbjetuarve, pra të gjitha zonjave që janë me bluza roz nga një medale, dhe të jenë ato në mënyrë që t'ju prind edhe të tjerave të cilet sot nuk janë ende në mesin ton, janë në trajtim, janë të lollur prej terapisë, por vitin tjetër do të na bashkan gjiten. Ky është viti joni 5, që do të vazhdojmë pa tjetër së bashku me forcat të përbashkëta. Partia proruse ish kryeministri slovak Robert Fico ka fituar zgjedhjet parlamentare në vend pasi u hoqi fushatë rreth të cilën premtoi se do të ndalojë ndihmat ushtarake për Ukrainën. Sipas zyrtarëve zgjedhor në Slovaki, Partia proruse Smer SSD e udhëhequr nga ish kryeministri Robert Fico ka fituar pjesën më të madhe të votave të hedhura në zgjedhjet parlamentare, pasi që garoi në fushatë anti-BE dhe gjatë së cilës u premtua ndalimi i ndihmave ushtarake slovake për Ukrainën. Sipas zyrtarëve zgjedhor, Smer SSD ka fituar 23% të votave të hedhura. Përderisa vendi i dytë takoi Partisë Centriste, Partia Progresive me 17% të votave. Edhe pse partia fituese ka premtuar ndryshime në politikat evropiane dhe ato që kanë të bëjnë me Ukrainën, shumë vëzhgues dyshojnë se do të ketë ndryshime të mëdha, pasi që Smer SSD do të ketë nevoj për partner koalicioni, nëse dëshiron të formon qeveri, dhe deri me tani, as një parti tjetër nuk ka treguar për krahje për qëndrimet e Smer SSD. Këto ishin gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.